Një italianë të 30-ave i pa identifikuar lutet i shpëtonin jetën rrëmbyesve të tij shqiptar, të cilët e kishin marrë peng për një borxh për punë droge prej 40.000 sterlinash, ku kërkesa më pas shkoi në 110.000 sterlina. Rrëmbimi i italianit zgjati 36 orë, ku katër shqiptarët e identifikuar nga policia janë Ervis Ademi, 32 vjeç, Jackson Malolari, 31, Marin Glen Elezi, 30 dhe 23 vjeçari, Hydajet Kadriu. Italiani u thirrë fillimisht në një bar në veri perëndim të Londrës dhe më pas u fut forcërisht në një makinë ku për 3 ditë e mbajtën në një apartament ku ushtruan dhunë fizike ndaj tij. Italianit ju lejua të bënte disa telefonata ish partneres dhe miqve të tij për borxhin për punë droge të një shoku të tij, ku çmimi më pas u rrit rreth 3 fish. Ngjarja ka ndodhur në shkurt të këtij viti dhe kur policia me njësinë e saj të specializuar, Flying Squad, e gjetën viktimën të sakatuar dhe të traumatizuar. Filmimet nga telefonat celular tregoni viktimën që u lutë rrëmbyesve shqiptarë që të mos e vrisnin. Policia gjatë operacionit të shpëtimit të koduar Operation Major gjeti dhe shumë prova të tjera inkriminuese, si foto dhe mesazhe, si dhe një video të viktimës që merrej në pyetje për borxhin dhe thirrjet e tij dëshpëruese për të mos e ekzekutuar. Detektivët britanik arrestuan dy nga rrëmbyesit në apartamentin ku mbahej italiani dhe dy të tjerë jashtë ndërtesës, të cilët u hodhën nga dritarja në përpjekje për tij kur punonte me policisë. Gjatë viteve të fundit ka pasur një numër të konsiderueshëm rrëmbimesh personi nga shqiptar të bashkëadetarëve të tyre kryesisht për çështje dhe sapo droge, ndërkohë ka pasur edhe mjaft viktima për shkak të pazarëve të lëndëve narkotike. Arben Manaj, Top Channel, Londër.